për ushtrimin e kaluar. Në kuadër të 8 dhjetorit, ditës së rinis në qytetin e Pogradecit, është organizuar një koncert nga sektori rinis në bashkin Pogradec në bashkëpunim me shkollat e mesme të qytetit. Mes duar trokitjesh u ngjitën në skenë talente të shumta, të cilët dan interpretimet e tyre në këngë, kitare, poezi. Gjithashtu pjesa e aktivitetit ishte dhe një ekspozit pikturash, e vendosur në pjesën hyrse të qendrës kulturore Lazgush Poradeci, ku dhe u zhvillua ky aktivitet. Në fjalën përshëndesin në kryetaria e bashkisë Entela Gush, dhe një mesaj për të gjithë të rinë shqiptar që ata ta duan Pogradecin, Shqipërin dhe mos largohen prej saj. Data 8 dhjetor është nga data në të cilat rinia gjendet në pjedestal dhe në qendrën e vëmendjes. Dy gjimnazet shtetërore Gjergj Pekmezi dhe Muarrem Çollaku, si dhe në bashkëpunim me Bashkinë e Pogradecit, kemi organizuar këtë aktivitet kushtuar të rinjve për të promovuar talentet e reja, si edhe për të nxitur gjithë të rinjt për t'u aktivizuar për qytetin e tyre Pogradecin. Ky koncert kushtuar rinis nxorrin më së miri në pa talentet e reja, të cilët ishin live në çdo interpretim.